Jemi rikthyer sërish në studion e Breaking. Fokusin tashmë do të jetë tek Kosova. Marrëdhënia jetë me Serbinë deri në këtë moment dhe shkuarja drejt dialogut, i cili pretendohet të shkohet në muajin mars. Do të kemi në një lidhje të drejtë për drejtë kolegun gazetar Liri Mehmetaj. Zoti Mehmetaj, faleminderit që jeni pjesë e Breaking. Faleminderit shumë. Zoti Mehmetaj, përgjatë këtyre ditëve të fundit u përfol në media sa i takon asaj dorëçi të mundshme të zotit Vučić për shkak të presionit nga ana e ndërkombëtarëve për çështjen e Kosovës. Çfarë po ndodh në këtë momente? A vijon të artikulohet ende një gjë e tillë? Në fakt, kjo më shumë ishte një keshkuptim i transmetuar përmes lajmeve këtu në hapësirën shqiptare, sepse Vučić nuk thoshte se unë po jap dorëheqje, mirë po thoshte se nëse dikujt ja merr mendja se mund të ballafaqohet më mirë se ai me këtë presion ndërkombëtar dhe mund të ofrojë zgjidhje më të mira, atëherë ai është gati të jap dorëheqje. Mirë po për ata që kanë përcjell për një kohë të gjatë, që ishin që nga viti 2012 kur është në pushtet fillimisht në funksionin e zëvendës kryeministrit të Serbisë, ai vazhdimisht luan me këtë kart ku e ka shumë të rëndësishëm artikulimin, jo për zgjidhje të problemeve, mirë po në maqen e kostës së riskut në raport me publikun, me votusin. Pra edhe këtë proces, vazhdimisht bën këtë gjuhë e cila mund të jetë interpretueshme në dy mënyra, sepse ai ka dy procese paraprakisht. Një, se çfarë fiton Serbia, që për mendimin tim ai nuk e ka shumë të rëndësishëm, dhe pastaj është pjesa tjetër se çfarë fiton ai vetë dhe si mbahet ai politikisht me zgjidhjet që i ofron ose me alternativa që i pranon ose jo. Edhe kjo ishte në këtë kuadër. Ndërkohë, Lirim, sa i takon këtyre zhvillimeve të reja, sa i takon zhvillimeve midis Kosovës dhe Serbisë, në cilën fazë jemi aktualisht? A duhet që Kosova të trëmbet nga kjo qetësi e Serbisë? Ne, si Albanian Post, për herë të parë, me 18 shtatorë, kemi pas publikuar atë që atë një si korniza re, që vetë se dije se ishte një iniciativë franko-gjermane. Pra një shtys e re për te ati dialogut që vazhdueshëm bëhet në Bruxelles. Dhe nga të herë, e deri tani, shumë pak ka ndryshuar. Madje po të merret ai teksti i parë i 18 shtatorit dhe të lexohet, është pak a shumë e njëjta. Pra janë disa propozime, të cilat i ofron bashkia ndërkombëtare, dhe janë disa të mira ose disa dënime, varësisht se cila pal i pranon nëse ju ata. Edhe ky fjalimi i fundit i Vučićit, gati në shumicën e ti ishte më shumë artikulim se si dënohet Serbia nëse nuk pranon diçka, se sa se që ka fitan. Sepse duhet ta kemi parasysh, këtu për dy lideret, të cilët janë edhe politikanë dhe gjithmonë kanë edhe interesin e tyre kryesisht në base edhe primar, se si duken në publik aksionet e tyre politike ose deklaratat, dhe nëse shihet edhe kjo e fundit e Vučićit, ai pra këtë mbante. Edhe kjo gjua e paqartësisë u ndihmon atyre ta mbajnë publikun në pritje të zhvillimeve të cilat paraprakisht vetëse dihen. Po edhe këtu në Kosovë kurti fillimisht as nuk e pranonin se ekziston ndonjë iniciativë re. Më pas e pranuan, mirë po thanë se ishte në bazë mirë, po ka problemet e qira. Pas taj thanë se këta dhe mund të shkojnë në bisedime atje, mirë po e refuzon Serbia. Tani, kjo hipotezi i fundit i Serbisë, të cilët ta kemi parasysh, nuk kanë thanë se e pranojnë propozimin. Mirë po kanë shprehur një farë gatishmërie se e kanë me pa tjetër të futën në këtë diskutim. Ndërkohë, zoti Kurti duket se nuk ka shprehur mbështetje për këtë planin franko-gjerman. Jo, e kanë quajtur si bazë mirë, po ju them gjithmonë kanë qenë të paqartë. Mirë, po e kanë quajtur si bazë mirë dhe ka tentuar ta krijojë idenë sigurisht Serbia ajo që nuk e pranon, sepse është i gabuar, i dëmshëm për Serbinë dhe kështu ta krijoj përshtypjen sigurisht i favorshëm për Kosovën. Dhe në momentin që më pas vjen një situatë para fakt të kryer dhe ai duhet ta pranoj, atëherë do të mund të thoshte se ne çush nga krye hera e kemi para pëlqyer në raport me Serbinë dhe nxjerrëm diçka më të mirë. Çfarë dua të them është se më pyetët pyetja fillestare ishte se ku jemi. Po jemi aty ku paraprakisht kishim lajmëruar, sepse ishte një afat fundi i shkurtit, fillimi i marsit.
Dhe aja fat po afrojnë, iniciativa diplomatike është shtuar shumë, tani janë para një ultimatumi, si thuash. Dhe ky hapi i fundit i Serbisë, kur në një farë mënyrë pranon të futet atje, mirë po me garancinë amerikane se para prakisht fillon themelimi i asociacionit të komunave shumicë serbe, e kanë nxjerrur Kosovën dhe politikën kosovare në një pozitë të disfavorshme, sepse narracioni i përhershëm i qeverisë aktuale ka qenë që asociacioni është destruktivitet i përhershëm për Kosovën dhe nuk duhet të pranohet asesi. Tani ka iniciativë shumë të madhe amerikane që duhet të filloj themelimi. Në mendjen time, dhe nga disa informacione, Kurti e ka pranuar asociacionin, mirë por nuk e ka gjetur formën kreative si ta prezentoj këtë pranim. Prandaj edhe po i bëhet ky presioni publik amerikan, madje edhe Skobari thoshte një ditë se në një intervistë se Kurti as nuk ka nevojë të deklarohet për asociacionin, për arsye sepse Kosova tashmë veç e ka bërë dhe nuk nevojitet fare aprovimi i tij, sepse ne e kemi aprovimin e Kosovës thirrur në marrëveshjen e vitit 2013. Pra, duke tentuar të krijojë një exit strategji që në momentin kur do dihet sheshit se po fillon themelimi i asociacionit, kur do të mund të thotë që e bën ata paraprakën. Siç ka thënë edhe në të kaluar në disa raste. E qartë, por këto lloj qëndrimesh që po mban qeveria Kurti, pra kryeministri Albin Kurti me kabinetin e tij qeveritar, a e dëmtojnë Kosovën? Unë besoj që në këto marrëveshje Kosovë-Serbi, domethënë nuk ka momente të lavdisë. Nuk mund të arrijet asnjë marrëveshje e cila është aq e njëanshme për njërin pol që dikush mund ta prezantojë si fitore. Pra edhe mënyra se artikuloi në ndërkombëtarët është se është një marrëveshje e cila takon interesat e të dyja palëve në mënyrë krejtësisht të barabartë, pra 50% për 50%. Tani kjo është kalkulim politik që duhet ta bëjë secili politikan. Aja vlen që të themelohet asociacioni i komunave me shumicë serbe në Kosovë dhe të krijohet edhe kjo strukturë politike e Serbisë brenda Kosovës për të pasur një njohje jo de facto nga Serbia dhe një deklarim i tyre se nuk e pengojnë Kosovën në arenën ndërkombëtare, pa garanci se Kosova merr njohje nga 5 shtetet të Bashkimit Evropian që nuk e njohin, dhe pa garanci se do të ndihmohet fuqishëm në antarësimin më njëherë në Këshillin e Evropës, pastaj në NATO, BE e të tjera. Pra, kjo është kalkulim politik që duhet ta bëjë secili politikan, mirë po do të ishte mirë që ta bënte përkitazi edhe me qëndrimet para provave që i kanë pasur. Tani si qëndron kjo marrëveshje kështu, unë besoj që Kosova nuk është se fiton shumë, sepse themelimi i asociacionit gjithçka tjetër e bën shumë më pak të rëndësishëm. Madje në bindjen time edhe vetë njohjen de facto të Serbisë edhe de jure do ta bëjë të parancëshme, sepse qëllimi final i Serbisë, jo vetëm i Vučićit, i politikës serbe, është që të krijohet ideja vazhdueshme që Kosova është pa aftë të qëndrojë në vetësishme dhe si shtetë sovran. Dhe asociacioni është leva perfekte për Serbinë, jo ta ndaj atë pjesë, se nuk do ta bënte edhe po t'i ofrohej. Mirë po ta mbaj atë pjesë në atë formë dhe ta ketë mundësinë e vazhdueshme që të krijojë destruktivitet të përhershëm në Kosovë. Ata sot nuk kanë asociacion dhe prap janë shumë destruktiv, e dini jo me barikada, e me qasje, refuzuese ndaj shtetësisë së institucionet Kosovës, para mendojnë edhe po ta kenë mundësinë të organizohen politikisht, të kenë buxhet të veçantë, dhe pastaj siç e bëhet në këtë draftin e fundit që u publikua fillimisht nga një media serbe, Danas, neni shtat fliste më shumë për asociacionin, një raport që flitë më shumë për asociacionin, dhe duke se ka kaluar në nivel për te asaj që flitë më herë, tash të po flitët edhe për vetë qeverisë lokale. Pra atje praktikisht do të ketë një qeveri, një mini qeveri, dhe si shtuhet edhe në tekst që u publikua, ajo do të ketë mundësin e financimit nga Serbia direkt, pra jo për mes qeverisë Kosovës, mi për do të mund të financohet dere nga Serbia, dhe aty thuhet një fjallë për mua shumë problematike, që do të krijohet edhe një linë e komunikimit mes ati organizmi dhe qeverisë Kosovës. Pra pa tjetër do të prezentoj një pushtet të ndarë nga qeveria. Dhe këto prala që vazhdimisht i kemi të gjuar nga elita politike, që do mos nga kjo qeveri, presidentja, Kurti, pastaj edhe Osmani, ishte se do të formohet në stilin e një OECD, mirë po kjo, prezenton një deformim juridik
dhe gati ose qesharake për arsye se nuk mundet që me dekret shtetëror të formohet një OJC e cila është organizatë jo qeveritare. Pra nuk ka sens. Kështu që asociacioni është shumë problematik dhe marrveshja si qëndron kështu në bindjen time është e dëmshme për Kosovën. E qartë, ne do të ndjekim hap pas hapi të gjitha zhvillimet në Kosovës, do të me metaj faleminderit, ishte kënaqësi t'ju kisha në drejt për drejti, drejt për së drejti në Breaking. Gjithashtu, faleminderit. Të nderuar televizionistë, me fokus te Kosova e mbyllim dhe këtë intervistë, shkojmë një hap publicitari, rikthehemi pas pak.